Vendimi i qeverisë, ose më saktë, vendimi i byrosë politike nga Ramiz Alia, që të futej 80% në industri, që të ktheheshin të gjithë të papunë, dhe duke kthyer të gjithë të papunë, dhe ata të papunët bën hyrje në ambasada në pas një viti, cili që qëllimi? Që të ktheheshim të papunë dhe të largoheshim. Është një strategji e agjenturave të huaja, me në krye Ramiz Alin. A, e ka bërë Ramiz Alia, pra jo Berisha? Ramiz Alia, Berisha zbatoi. A, ishin bashkë. Berisha zbatoi, pasi dha pushtetin Ramiz Alia. Dhe Atëre, Ramiz Alia është tradhtar? Krye tradhtar. Vërtet? Krye tradhtar. Sepse ai mori këtë vendim të mbyllet gjithë industria. Më falë se unë nuk dua të kthehem në atë kohë nga që e kam Tjetër, e kam merakun tani. Jo, çfarë të bënte Ramiz Alia? Ja do të thëmën, kur miratuan ligjin 7501, a e miratoi Partia e Punës? Ajo kishte 140 deputet, kurse PD-ja kishte 100 deputet. Pra miratoi ligjin 7501. Dhe me atë ligj 7501 u lanë të gjithë punëtorët pa pronë. Se u mbyllën uzinat. Dhe u fut një sherr që s'mbaroi kur në Shqipëri. Jo, po shiko të shi. Ligj kriminal. Në 46-ën Shqipëria i bëri të gjithë shqiptarët me pronë. Bëri reformën agrare. Pse se kthyen, pse se njëjtën reformën agrare 46 këta, po 7501? Tjetër, pse dyqanin ja dhanë shitësit dhe po ata punojës të tjerë ndërmarrës tregtare ku van? U hodhën në rrugë. Pra ishte qëllimi një strategji. Nuk ka ndodhur rastësisht. Është gjë e menduar hollë dhe gjatë. Qëllimi cili është? Më vjen keq ta them se më dridhen misht. Qëllimi është që të shpopullohet Shqipëria dhe këtu vinë popuj të tjerë, sepse jemi kombi më i vjetër në Evropë, kemi gjuhën më të vjetër në botë. Dhe do të zhduket ky komb. Ky është gjithë qëllimi. Edhe gjykata e Hagës që miratoi Hashim Thaçi, që dhe ai tradhtin më të madhe bëri. Pranoi gjykatën speciale kundër UÇK-s. Sikur ne ishim agresor. Edhe u thoshte deputetëve kush nuk e miraton këtë gjykatë është armik i Kosovës. Dhe cili është qëllimi? Që të quhet luftë civile, që Kosova t'i kthehet prapë Serbisë. A e merrni vesh që bëhet? Edhe këtë na e bën Perëndimi. Nuk na e bën Lindja. Dhe jo Amerika. Perëndimi evropian. Evropa s'na ka dashur kurrë. Mos e harroni Fishtën. E po tani, Europa s'na ka dashur kurrë. Po tani mos kemi bërë ndonjë gjë ne që të mos na donte. Është ajo, kemi bërë këtë pra se jemi më të vjetrit. S'kemi fajin neve. Viktima nuk na shkon ta bëjmë. Mund ta bënim dikur, po tani u bën. Neve duhet të rrinim, të ruanim në, po pse budallaqi e Hoxha që doli nga Traktati i Varshavës? Dhe ruajti neutralitetin, që le të thyen kokën me njëri tjetrin, tha dy paktet. Edhe ne na la të hanim bar. Jo, s'na la të hanim bar. Po çfarë hëngrëm? Po pse s'na mungonte asgjë? Po varet. Jo, s'na bar hëngrëm kur na bar hëngrëm kur Enveri s'ishte më Enver. Kur u vra Mehmet Shehu. Atëherë fillu, atëherë fut tolloni. Kuptove? Pse është, nuk bëhet brenda ditës tradhtia. Brenda do vite. Që atëherë filloi të tatëpjetën Shqipëria. Prandaj për mua Ramiz Alia është armiku më i madh i kohrave. Me ato vendime që mori. Si mbyllet uzina fabrikat, mirë, po fermat shtetërore, fermat bujqësore, pse nuk ja ktheu pronë të grupit? Po kooperativën, pse s'ja ktheu pronë të grupit? Po uzinën, pse s'ja ktheu pronë të grupit? Po, se gjithë lindja nuk i bëri këto, vetëm ne e bëm. Po, tek ne ishte një jo natyrale çdo gjë dhe ishte gati e marrë. Madje kthimi në pikën zero edhe çeku i bardh ishte një dënim i madh. Çeku i bardh, po. Dhe paralizë për Shqipërinë. Tani, kaluan 30 vjet, nuk mund t'i mbajmë sytë mbas. Gjatë asaj kohe zhvillohen njerëzit, zhvillohen kombet, gjërat ndryshojnë. Po janë po ata njerëz në krye të shtetit. Nuk janë po ata njerëz në krye të shtetit. Po ato dy parti janë. Ah, parti po, njerëz janë të ndryshëm. Po ato parti nga njerëz bëjnë. Gjithsesi, tani në këtë moment që jemi, po ndodh diçka përtej nesh, përtej sherreve të përditshme tona, përtej problemeve tona. Dhe ne tani në vend që të ankohemi, mund edhe të filloj të kuptojmë të çfarë kemi, çfarë mund po të bëjmë. Po çfarë të bëjmë, po, po na kanë ikë djemt dhe vajzat në Evropë. Ne vetëm mosha ime e kështu dhe janë një përqindje e vogël e fëmijëve tanë. Të gjithë kanë ikur nëpër botë. Pra që të thash, të shpopullohet Shqipëria. Të mos jetë ekzistoj ky popull. Pse, kot kërkoj, kjo ka filluar që më herët, që me Zogun që kërkon të binde 3000. Çifut në Shqipëri, kur iku që u arratis në Londër. Është strategji e vjetër e Evropës kjo. Nuk është rastësi. Po mirë, strategji paska Europa, po ne që s'punojmë tokën, po ne që nuk mbjellim, që po ne që nuk ujisim, po ne që rrimë kafe gjithë ditën, ne kemi ndonjë faj ne, apo vetëm këta që duan të na Jo, edhe ne kemi faj, Ne kemi ndonjë faj ne që rrimë edhe themi a se mos e bin ndonjë lek Kemi faj. Kush është faji? Po. Vuri do, mos e lejo deputetin të sjell mallin që unë, unë si fshatar, po ta shes e kam më të, më të shtrenjtë se ti që ma sjell nga nga mbeturinat e Evropës, edhe të Ballkanit. Sepse është e qëllimshme kjo. Pse s'bën rregull? Sa bukur tha kryeministri jonë në, në Greqi që hajdeni se shoferat e këne e kanë 1200 euro muaj rrogën? Po. Ku është ligji? Amerika ka ligj. Që ligji i Amerikës, cili është? Shtet ligjor Amerika. Ora e punës është kaq. Do t'i japësh punëtorit për një orë pune. Mhm. Ku e ka ligjin Edi Rama që shoferat paguhen 1 milion 1200 euro? Jo, paguhen sipas Jo, ku është ligji? Ku është ligji, ligji? Ta vërë vur ligjin. Ne s'kemi ligj se sa të paguhet punonjësi. Ja juve për shembull, ju jeni drejtues të këtij emisioni. Mhm. Kini ligj ju se sa t'i japësh për orë pune? S'keni. Kam, sepse unë e di sa më kushton një orë pune këtu. E, a e ka ligj? Po. Ligji? Jo, ligji, pra, por ka ligje të brendshme. E po ta ka lënë, e po ta ka lënë, ua ka lënë juve, s'e ka vënë shteti. Të më detyroj. Mirë juve që po Pagën minimale ma ka vënë, jam e po detyruar. Mirë juve që jeni e ndërgjegjshme. Po unë që jam i pandërgjegjshëm. Ti do i lësh gazetarët pa paguar, siç bën shumica. Po edhe marr tjerë. Po edhe marr tjerë. Edhe po, edhe asgjë. Çu bë? Ata e lësh pa punë pra. I mora në qafë. Po. Më kupton? Pra të krijoj po, krijoj probleme shoqërore. E kuptoj, po unë sot s'dua të flas për punën, dua të flas për të qenit gjallë. Kjo më intereson, po, prandaj u mora juve se ju keni qenë në një luftë. Prodhimi, prodhimi tek po. ne i kushton fshatarit më shtrenjtë, më shtrenjtë se ta blej. I ke vënë re që fshatarët i hedhin prodhimet nëpër kanale? Shiko, kam vënë edhe një gjë tjetër, sepse unë dua t'i vëre të dy anët. Po, është e vërtetë që më mbarë e ka ai të blejë mish jashtë se sa të rrisi këtu. Po kam vënë re që nga ana tjetër, kur një fshatar e shet pulën aty te rruga, unë nuk ndaloj ta marr. Nga ana tjetër, kur kam një kavanoz i cili është kështu, Bardhezi, unë nuk e marr, unë e dua me emër, të thotë shqip, të thotë çfarë produkti ka, kush e ka prodhuar, pra ca gjëra në këto 30 vjet duhet t'i kishim mësuar dreq e mori. Po jo, po i kishim mësuar të ankohemi po i kishim, po i kishim ne pse po i kishim ne i kishim, po ja pra ka 30 vjet që i kemi humbur. Po pra, prandaj se pyetja duhet bërë ju qeveritarët, ju drejtoni. Shiko, në kohën mos harro një gjë. Qeveria s'ka opozitë. Opozita jonë parlamentare është për të marrë pushtet, jo për të thënë ky ligj nuk bën. Duhet ndryshuar. Opozitë, kush ka qenë në monizëm opozitë? Organizatat e masave. Ato ishin opozitë e qeverisjes. Ajo kohë e shkuar nuk kthehet më. Po mos pse mos marrin pozitive? Pse mos t'i marrin pozitive? Duke qenë se njerëzit që e kanë jetuar atë kohë dhe kishte edhe gjëra pozitive, nuk jetojnë më. Tani është një kohë tjetër, Po mirë, po është e shkruar historia dreqi ta hajë. Po është e shkruar historia. E kemi të gjitha të shkruar, sepse tani nuk shkruhet historia. Ke dëgjuar që të mbahet protokoll të mbledhjeve qeverisë? Po, mbahet protokoll mbledhjeve qeverisë. Po, po ç'tha ai Ahmetaj? Pa protokoll e bën atë mbledhjen që bën kanabisin që e bën Durrës. Po pse do ta besoj Ahmetaj unë? Po pse s'e kundërshtuan? Kush ta kundërshtoj? Ti të thosh jo, ja kush për ja kush protokolli. Po ai është njeri në kërkim, si do merren me Ahmetajn? Jo, jo, po mirë ai bëri akuzë publike. Pse s'e bëri qeveria, ja kush protokolli? Qeveria nuk i, për, i përgjigjet njerëzve që janë në kërkim. Tani mund të kthehem te NATO se e kam të rëndësishme? Po. Sepse është ditë e rëndësishme sot. Dhe dua po. të kuptoj sepse e, një prej arsyeve që Kosova pati edhe sot ngjarje është sepse nuk është në NATO. Kushdo mund ta provokojë, mund ta sulmojë, Ndërsa ne e kemi pasur këtë siguri, apo jo? Nuk mund të mos e themi këtë. Tani s'e kemi siguri. Po e kemi se NATO është akoma, nuk ka thënë NATO jo, që jo, sigurinë brenda nuk na e bën NATO ne. Të lutem shumë, mm -hmm. ke parë të ketë patrullë policie natën nëpër, nëpër lagje? Po pse do ketë patrullë në lagje? Po pse në monizëm kishim? Po në monizëm ishte diktaturë. Po jo më zonë, ke siguri, nuk ke siguri kombëtare, më s'ke siguri njerëzore. Po pse do rri polici të më rri poshtë lagjes? Që mos vije, jo, jo ai patrullonte, jo jo poshtë lagjes. Ishte diktaturë, nuk mund të rikthejmë çdo gjë të asaj kohe. Në shtetin shteti ligjor nuk është diktaturë. Po tani ata e pranonin vetë që ishte diktaturë. I kush e pranon? Që quhej dik, diktatura e proletariatit. E proletariatit, për ç'është diktatura proletariatit? Diktatura e shumicës ndaj pakicës, ndaj cilës pakicë, ndaj, ndaj asaj pakice që nuk zbaton ligjet. Po varet si interpreton dhe ligjin pastaj, po nuk dua t'i kthehem kohës. Ligji, shiko, Ligji që është që i shkruar dhe zeza mbi të bardhë. Unë e respektoj shumë qëndrimin tuaj për atë kohë. Thjesht nuk dua të Shiko, unë nuk them që të kthehet ajo. Po. Nuk dua të debatoj sepse unë nuk mendoj po. si ju. Ju jeni i po. lirë të, të mendoni dhe të shpreheni. Po. Por unë nuk ndaj të njëjtin mendim. Dakord. Nuk dua të debatoj, domethënë, sepse dua kam dhe arsyet që është NATO që më dhe kjo kohë që më shqetëson. Më shqetëson. Po mirë, diktaturë ishim neve. Mhm. Unë i varja fëmijës çeshtin në qafë dhe çoja në shkollë. Po. Diktatura, diktatura më detyronte mua të kisha besim te fëmija? Ti nuk kishe besim te fëmija sepse ishte po diktaturë, kisha besim te shoqëria. Por kishe besim te fakti që në qoftë se njeri guxonte dhe i merrte fëmijës tënd çelësin, ishte shteti që do arrestohej, do internohej. Pra, kush i bënte, i bënte shteti, i bënte shteti, pra kisha besim te shteti. Kisha besim te qeveria. Po, shumë mirë. Tani e kam edhe ke atë besim? S'e kem besim. S'ka siguri, se s'ka siguri. Po, po nuk pati siguri jete, nuk le të ketë shtruar me mjaltë rrugët. Tani më fal që e them, po siguri jete, nuk mund të thuash që Shqipëria është kaq e rrezikuar dhe njerëzit janë të frikësuar se po i vjedhin, po i vrasin edhe po, po ndodh çuditja. Po të frikësuar janë. Po, po me po deri, derisa unë fëmijës po. nuk i var çelësin qafë, domethënë jam i frikësuar. Po s'e mbar, s'e var fëmija një çelësin në qafë, duash ti s'ta var më. Jo, jo s'ta var më, me tablet po si ajo punë. Në që s'ka çelësa më tani është me kode. Po, po, është me jo.